Dashur miq, selam aleikum. Ja ku erdhë dhe koha që të jemi sërish së bashku në emisionin pas iftarit në këtë edicion të radhës, pothuajse në përfundim të Ramazanit. Do të jemi pra edhe sot drejt për drejt ku edhe juve do të jemi mirëpresim që të jeni pjesë e këtij emisioni, që të na tregoni se si shkoi ky muaj për ju. Ndërkohë, edhe sot si zakonisht do të kemi rjedhën e misionit si ditëve dhe neteve të tjera, ku do të kemi tëftuar të ndryshëm në distancë, si dhe materialet të tjera që do të na i shpalos kolegu Vegim Rashiti. Vegim? Po, Bear, tashmë jemi futur në natën e 30, muajt bëkuar të Ramazanit, kaloj pra dita 29 dhe kemi futur natën e fundit të Ramazanit që i paraprim pra dhe ditës së fundit që është dita e nesër me dita fundit e muajt bekuar të Ramazanit. Andaj edhe sonte, si zakonisht që imi shoqëruar gjatë gjithë muajt bekuar të Ramazanit, do të kemi do të shoqërohemi me këtë emision në cilin do të sillim dy video lidhje të reja. Do të shoqërohemi, do të kemi në video lidhje Hoxhën Fadil Musliu, me të cilin do të flasim pra për këtë muaj që po e lëm pas tashmë të muajit të Ramazanit pra. Po ashtu do të kemi edhe një reportazh që ka të bëjë me përmbylljen, pra me përmbylljen e muajit të bekuar të Ramazanit, si dhe një tjetër reportazh ta kemi një mësimdhënës nga Suedia që është Bleron Krasniqi. Andaj këto do të jenë ato materialet që do t'i kemi ditën e sotme. Normalisht linja tona do të jenë të hapura edhe për teleshikuesit tanë që na tregojnë se si ka kaluar, si kanë kaluar gjatë këtij muaji. Sigurisht një Ramazan padyshim ndryshe, siç e kanë përshkruar jo vetëm besimtarët, madje edhe hoxhallarët, edhe teleshikuesit tanë që na kanë telefonuar. Ka qenë padyshim një Ramazan krejt ndryshe, por padyshim me ato të anët pozitive që ka forcuar lidhje familjare, adhurimet individuale në shtëpi, adhurimet kolektive në aspektin familjar, pra gjitha ato që viteve të kaluara ndoshta kemi pasur ankesa se nuk po mund të qëndrojmë sa duhet në shtëpi, qoftë për iftar, qoftë për adhurimet me familjarët tanë, besimtarët të vit kanë pasur mundësinë që të jenë në shtëpitë e tyre për iftar, por edhe për adhurimet e përbashkëta me familjarët e tjerë. Dhe në anën tjetër, duke qenë se të dielën është festa e Fitr Bajrami, qytetarët janë aktivizuar që të bëjnë gati njëkohësisht edhe për këtë festë, pra për të përmbyllur Ramazanin dhe për të realizuar atë që është shumë e arsyeshme me suksesin e gjithë këti rrugëtimi me festën e madhe të Fitr Bajramit. Ndërkohë, edhe Bashkësia Islame se zakonisht ka nxjerr atë njoftimin zyrtar, të themi, për opinion në gjerë me rastin e festës Fitr Bajramit, ku ka njoftuar që me datën 24 maj të dielën, pra është festa e Fitr Bajramit. Ndërkohë, tjerë është aty shkruan se Kryesia e Bashkësisë Islame të Kosovës njofton opinionin e gjerë se dita e pare e Fitr Bajramit është të dielën më 24 maj 2020, mirë po se që është bërë ditur edhe më parë për shkak të pandemisë COVID-19, kësaj radhe nuk do të falet namazi i Bajramit në xhamit e Kosovës. Në kohën e Fitr Bajramit, Myftiu i Kosovës Naim Efendi Tërnava do t'i drejtohet opinionit drejt për drejt në kohë reale me mesazhin e Bajramit. Por e theksojnë ata se nuk do të ketë organizim të faljes Fitr Bajramit. Po ashtu njoftojmë, si që thuhet në shkrim, opinionin se për shkak të pandemisë, Myftiu Naim Tërnava ka anuluar edhe pritjen tradicionale të Fitr Bajramit. Ndërkohë, Kryesia e Bashkisë Islame e Kosovës edhe njëherë fton besimtarët dhe gjithë opinionin e gjerë që të përmbahen udhëzimeve dhe rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik për të mbrojtur nga pandemia. Gëzuar festën e Fitr Bajramit, shëndet e mbarësi, thuhet në këtë njoftim të Bashkisë Islame me rastin e ardhjes së festës së Fitr Bajramit. Sigurisht kjo tashmë ka qenë e pritur, Bear, duke ditur se xhamit nuk u hapën në ditët e fundit të muajit bekuar të Ramazanit, andaj edhe ka qenë e pritur që edhe për namazin e Fitr Bajramit të mos jenë të hapura xhamit, veçanërisht
ma dhe edhe për nga rëndësia, sërishtë për besimtarët shumë kanë rëndësi namazet ditore dhe ai taravive gjatë muajt bekuar të Ramazanit, krasuar me namazin e Bajramit, apo të fitrit, edhe namazin gjumas, sigurisht, me gjithatë besimtarët kanë qenë të pikluar në atë aspektin që sigurisht sado që kanë bërë adhurime individuale në shtëpi, me gjithatë Bajrami gjithmonë e kurorëzon atë me sukses, atë Ramazan me sukses shumë që kanë kaluar të gjithë. Andaj, pa dyshim edhe kjo i ka mallëngjyer në atë aspektin që nuk do të mund të bëjnë vizitat e tyre të zakonshme, sikur se kanë bërë viteve të kaluara, sikur se kanë dalë për të falur namazin e Bajramit në xhami, por edhe të bëjnë vizitat e ndryshme, andaj kësaj radhe edhe janë këshilluar që të mos dalin në vizita të shumta të ndryshme, sepse edhe vetë bashkia islame ka anuluar ato pritjet e zakonshme, sikur se çdo vit pas namazit të Bajramit, politikanë të shumtë kanë mësyer selinë e bashkisë islame për të uruar myftiun dhe zyrtarët e bashkisë islame me rastin e festës së Fitr Bajramit, andaj nuk do të ketë pra këso lloj vizitash as në bashkinë islame, as besimtarët. Pra edhe besimtarët janë sugjeruar që të kenë kujdes me vizitat e Bajramit, sa akoma nuk ka kaluar rreziku, pa dyshim. Madje në Maqedoninë e Veriut është diskutuar seriozisht vendosja një orës policore për 58 orë. Nuk është marrë një vendim zyrtar, është dashur të merret gjatë kësaj pasdite në mbrëmje. Është kundërshtuar fuqishëm edhe nga opozita edhe nga njerëzit, por pikrisht kjo gjendje pra duhet të na bëj, edhe nëse nuk do të ketë orë policore që shpresojmë të mos ketë, nuk po flasim për Kosovën, po flasim për Maqedoninë e Veriut, megjithatë edhe për shikuesit tanë atje, pra sigurisht kemi mjaftë teleshikues në Maqedoninë e Veriut, andaj krahasuar me orën policore, kujdesi gjatë vizitave, pra duhet të jemi vetë të kujdesu me vizitat, që të mos ketë nevojë të marrim vërejtje për orën policore, andaj shpresojmë se të mos vi deri aty puna për të pasur orë policore, nga se me të vërtet nuk do të kishte atë bukurinë e vetë Bajrami në rastet të tilla, kur besimtarët do të ruheshin nga policia për të mos dalë nga shtëpitë e tyre. Dhe tashmë kemi në video lidhje të drejt për drejt Hoxhën Fadil Musliu, me të cilin do të bashkëbisedojmë gjatë këtij emisioni. Hoxhë, selam aleikum. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si jeni Hoxhë, si kaluat? Mirë, alhamdulillah, mirë shumë, mirë. Si shkoj ky muaj të kju në familjen tuaj edhe më gjerë? Po, alhamdulillah, në përgjësi, edhe pse nuk e kemi paramendu, kështu dhe thëtë këtë muaj të bekuar të Ramazanit, me gjithate e kalum si është mas miri, edhe ka pas dhe thëtë sfida me cilat jemi lafaqu për herë të parë me to, po alhamdulillah mirë e kemi menaxhuar dhe thëtë edhe në rrafshin privat edhe në rrafshin e xhamatit, përgjithsi dhe thëtë ka qenë një përvojë e re, po shpresoj edhe besoj që përfitua edhe për i kësaj gjendje. Po, sigurisht. A ju duke se iku shpejt, Hoxhë? Kemi edhe një ditë agjërim. Vallajin, me thënë drejten, bujar, që kemi prit në fillim që s'ka me shku e shpejt heq, për shkak të mungesës e gjamijave, për shkak mungesës e gjematit, për shkak të mungesës e namazëve me gjemat, derseve, mungesa iftarëve të organizuara që shemi mësu për parave, shumë aktivitetet tjera që i kemi para pa, ndështëta nuk kemi mund të mi realizu, po ka kaluë prapë shumë shpejt bile, po me ndaju në po thëmë, subhanallah, kështë është edhe jetë e njëriut, shumë shpejt ka lënë edhe mbeten vesh punët, veprat, fjalët e mirat të cilat i kemi bo. Po, Hoxhë, ishte pra si vjet një Ramazan krejt më ndryshe se sa i viteve të kaluara, por a i pengoj kjo besimtarët që në mënyrë individuale të bëjnë adhurime apo bashkë me familjarët e tyre, në shtëpitë e tyre të jenë më të angazhuar me adhurimet në aspektin familjar, pra? Se përket ibadetit, adhurimit, ato e kemi pasë, elhamdullam, më thonë lirin e ibadetit, ato s'ne ka cenua askush, s'ne ka ndalë askush, dhe besoj që një pjesë sire besimtarve kanë qenë shumë aktiv në për shtëpit e tyre, edhe kanë falë jo vetëm namazin për vetën e vetë, po edhe namazin me gjemat,
kanë lexu Kur'an në mënyrë të organizuar, do thotë duke i përmirësuar njëri tjetrit, e kanë bërë aktivitete të ndryshme, edhe këto besoj që ibadetet secili prej nesh në një mënyrë apo tjetër i kemi krye në mënyrën më të mirë të mundshme. Është ndija jo mungesa e xhamive, është ndija jo mungesa e organizimeve, do thotë në për xhamia, në për vene të ndryshme, po megjithatë në rrofshin familjar ka qenë më mirë ndoshta se shumë herave tjera, e se do mos për neve hoxhallar që kemi qenë çdo aktiv jashtë shtëpisë, ndërsa në shtëpia tona kemi qenë më pasiv në muajt e bëkuar të Ramazanit. Dhe elhamdulillah edhe në këtë pandemi, do të thotë në këtë gjendje të cilës kemi mujt as me imaginu, as me parashiku as njëherë, ka pas të mira, do të thotë, të shumta, dhe urtësitë e Zotit mas çdo sprove janë të mëdha. I perceptoj dikush prej nesh apo si perceptoj ato urtësitë janë evidente. Dhe kur thoni hoj se kanë kaluar mirë besimtarët, janë aktivizuar, ju në shtëpinë tuaj, në familjen tuaj, si kaluat në një shtëpi hoxhallare, imame, medresant e kështu me radhë? Po, thonë të drejten, fillimi ka qenë pak ma i vështirë, se djemë të mi të tre, do të thëtë, nuk mujte me përbalua këtë karantinimin edhe kanë shku në fshatë, edhe atje kanë falë, do të thëtë, me agjallare, me kushërije, me familjare kanë falë, do të thëtë, namazin me gjemat, e unë e javën e parë pak, do të thëtë, isha pak ma i hendikepu, isha vesh me gru, po në rafshin e i badetit isha ma rahat, sepse kishëm kohë do thëtë më u koordinu dy vetë edhe dal nga dalë kështu, nga pak do thëtë i badete të ndryshme. Po pastaj u bashkan gjithën edhe ta u këthyën prej fshatit edhe pastaj... Ishte më lehtë për ty, sigurisht? Apo hoqë? Po, normal, pastaj masi u këthyën, djemë të anajon e isha gjema, do thëtë, në shumicën në rastë. Ashtë, mirë. Hoqë, duke, ju si hoqë, e komuniku me gjematin si e kam përjetua ta këtë Ramazan më ndryshe, kam pasur atë vullnetin, sepse pa dyshim përderisa ka namaz të taravive dhe adhurime kolektive, vullneti është më i madhë, po si e kam përbalu gjemati individualisht këtë aspekt Ramazanit, sa kanë mundur që të bëjnë adhurime në aspektin individual? Po, thonë drejten, kështu kontakte individuale aty këtu kemi pas me gjemati, na kemi qenë në fazën përfundimtare të punëve të xhamis, do thëtë kemi qenë në fazën përmbyllëse, dhe është do shdo dit nga pak të levizin me pas kontakt, do thëtë edhe me ato kompani që kam punu branda xhamis, sepse gjdoherë kemi mendu me finalizu punën para Ramazanit, po pas të masi nuk u hapen xhamiat, kemi mendu me finalizu punën para 10-qit funit, dhe ato kemi bodat, sepse kemi prit dhe të që do të kthejmë në për xhamia, mirë po situata nuk u përmirësua, për kundra zi kur erdhëm 10-qin e funit, veç fillon më përkisu situata, më shtu numri i të prekurve me virusin COVID-19, atëhere kontaktet kanë qenë thujse gatit për dishme, po shumëran e kam përjetu gjemati së damas të vjetrit, ishte shumë shtirë me orën xhami për shemull, e one ose më i zini me i thonë, Aja filan ose haji filan, na falë, po nuk falet namazi me gjemat. E ka shumë për tyne që kanë përjetuar rënë, e në mërzit, po dal nga dal e kanë kuptu realitetin që këto masat të cilat jenë marë, edhe pezullimit dhe të tëti namazit e aktivitetet tjera jenë në shërbim gjemat. Po për të gjemat, sepse askush pe i hëgjallarve që ka pas qef me pas atë vëllënet e atë dëshirë, mirë po, jenë do të me thonë masat e cilat është dashti për fillim, për të miren tonë edhe për të miren e gjematit. Po, hoqë, sigurisht për shkak të kësaj gjendje, besimtarët kanë gjenë të shqetsuar në të aspektin se në gjami, për shembull, janë falur 20 rekate të taravi, apo 8 rekate namaznate në 10-shën e fundit, dhe normalisht ndoshta shumë prej tyre nuk kanë mundur, nuk e kanë pasur atë vullnetin dhe energjin për të falur 20 rekate në shtëpi, dhe kjo i ka bërë se të shqetsohen.
A ka arsye, a është normale që të mos jetë i njëjti vullnet dhe njëjta energji për të falur numër të njëjtë rekatësh apo gjatësi të namazit, si që ka qenë në disa xhami, pra ku është falur me hatme, namazit taravive, pra është normale që duhet shqetësohen te për besimtarët që ndoshta nuk kanë mundur të bëjnë adhurimin në atë numër as të madh siç kanë vepruar viteve të kaluara, sepse tashmë nuk janë xhami, por janë shtëpinë e tyre dhe normalisht vete kanë paksa më ndryshe. Thonë të drejten, vegim, une mendoj që e kemi pas rastin me testu do të të sinceritetin ton, pa. Edhe atë lidhen ton me Zotin, sepse kur jemi vetëm kështu në përshtëpia tona dhe ja dhom haku namazit të natës, kam qëllim namazin e taravise, në fakta e mas nate, pa. Dhe falemi gjatë, që shemi falë në disa gjamiat Prishtines, apo edhe në përqytetit tje, arkon ton do të thëtë ku kemi falë me hatme, prej se kemi fillun katin për dhes, që 7 vite do të thëtë është falë me hatme, e tash e kemi pas do të thëtë rastin me pa veten, se kemi seriozisht edhe sinqerisht atë namaz që po e bojmë për Zotin, apo mos vesh po na kalon një far rutine që me shku i madhi i vogël në xhamia, me u pa me njerëz edhe një far forme me bo ato si ibadet rutinor kështu çdo vjet, nuk ditë që Ramazan e falin filan xhamin me hatme. Tash e kemi pas rastin me i tregu e Zotit se na, nëse jemi me xhamat apo edhe pa xhamat, na e falim, do të thot namazin ashtu qysh duhet, ja dhom hakun, edhe besoj që na ka munguar atmosfera, për ndryshe kemi pas rastin edhe në shtëpi me i fal 20 rekate apo më pak apo më shumë, po nuk duhet me u shqetësu absolutisht asnjëri prej nesh, namazi i taravive nuk është farz, edhe nuk duhet me qu shumë plohën rreth këtij namazi, sepse ato mund ta falim edhe në shtëpi, mund ta falim edhe më ngadalë, e ndoshta mund ta falim dikush prej neve edhe më mirë. Absolutisht nuk aludojnë ato se namazin shpi është ma mirë apo ma rahat se sa në gjami asë njerë, po pa. Kemi pas rrë kemi farfor me tash po vetë që falë kur jemi në shtepi si kur që kemi falë viteve të kalura në për gjami. Kështu që besoj që se cili prej nesh në një mënyrë apo tjetër ja kemi dhonë hakun, se përket numrit, ato asë njerë që kemi, asë që kemi bu pun të madhe, sepse me që nësë është namaz vullnetar, ti e falë sa dush, po me rëndësi është cilësia, nuk është sasia e rekateve. Po ti mund të më i falë 40, e tjetri i falë 10, po ndoshta del më i mirë para Zotit, sepse jep hakun qëndrimit në kam, leximit Kuranit, rukus, sejdës, edhe lutjeve, gjitha ato që janë brenda për brenda namazit. Sigurisht. Hoxh, dhe muaj Ramazanit po përfundon, por ajo çka duam të dëgjojmë nga ju, të na thoni se çka usoli njerëzve ky muaj begat, çka u ofrojnë në fakt? Po si çdo herë, do thëtë Ramazani ofron të mirat e shumëta, sepse kulminacioni mirësive, nëse shikojmë në për muaj, është i përmbledhur në muaj e bekuar muaj në Ramazani. Dhe këtë muaj, Allahu Teala e zgjodhe dhe e dalej prej muajve të tjerë. Dhe ofertat e Ramazanit ato i përmend do të thotë edhe në për paraqitjet tona e kanë përmend shumë herë edhe hoxhallarët të nderuar që kanë qenë mediumin e juaj se qëllimi i Ramazanit është që ta bëjë të devotshëm, qëllimi i Ramazanit është që ta bëjë njeriu më falënderues, më mirënjohës ndaj Zotit, qëllimi i Ramazanit është që ta udhëzoj në rrugë të drejtë edhe të mban njeriu më mirë se çka ka qenë para Ramazanit. Pastaj qëllimi i Ramazanit është që ta bëjë njeriu të thotë më të lehtë në raport me të tjerët, më të butë, më të këndshëm, më të ëmbël. Dhe gjitha këto është pas gjatë muajit Ramazanit dhe na ka ardhur Ramazani edhe në një gjendje, në një pandemi që se kemi paramenduar asnjëherë dhe një lloj do të thotë ngushëllimi shpirtëror që na ka fladit zemrat apo na i ka freskuar zemrat. Ramazani ka luajt një rol dhe ka qenë një faktor shumë i rëndësishëm në stabilitetin tonë psiqik, po edhe fizik. Pa. Hoxh, keni shumë vite që jeni në shërbim të besimtarve si imam. Cila është përvoja juaj në këtë drejtim? Çka mund të na veçoni?
Po, bojar, këtu ka shumë për me thonë, po do të mundona pak, do me thonë, me kalu në për vite si shpejt. Pak të ato, ato jo, të, të Ramazanat, pra, si, pa, si imam. Pa, pa, për është, si 15 vjeqar, kërë kemi shku në basë knatësine, qatën si basë të podujeves, me falë të ravit me babën, me agjallarët, me djemët e agjallarëve, me kusherit, me tafrën, me mesht e dashamir, kush ka në ardhë. Pas ta ishte në do të një përvoj, diçka shumë e re, po shumë interesante dhe një përvoj e cilat ka, ka pjek, ndoshta pak para kohët, ka bo ma serios në raport me njerëzit, edhe të kalon një përgjëtësi matë madhës, se si 5-16 vjeqarë të tëtë, është ko gjavështirë me i pri dhe tëtë besimtarve në namaz. E pas ta edhe na i këshilat, o këshilat që kemi mësun me dresen atë kohë, diçka ma shumë nuk kemi fonë, sigurisht. Pas ta i ka qenë një tradit në vitet e 80, a funi vitet 80, alautin, shenë, koordinu dhe për momentin kemi pak probleme, ke përshka këtë rjetit. One po ju dëgjoj mirë, bujar. Po, mirë. Mirë, tash po dëgjojni pak më mirë, hoqë. Kishtë se ca ngrirje, po paskoj. Po? Thash më herët, në funi viteve të dheta, do të thërë, ka qenë një organizimi mirë në medresen Alaudin, ku në zonësat e medreses, gjdoherë në Ramazan ka pas një muaj e ma shumë pushim, dikun 35 dit, dhe në këtë pushim, medreseja në bashkëpunim me këshilat e bashkësive islame i ka qitë në teren në zonësat e saj, dhe jenë testu një farforme, a jenë dhe më thonë të përkatitun për namaz të taravive, namazet ditore, e kështu më radhë. Dhe onë në vitin e dytë medreses, do thëtë vitin 1987, kom qenë në fshatin Bardhanisht të Gjakovës, në dushkajën e Gjakovës. Pra në një cep tjetër të vendit. Po, do të të prej lapit të Ndukagjin. Atëherë ka qenë kryetari këshillit të bashkisë islame në Gjakovë, Musliu, që tash jeton edhe vepron në Suedi, do të thëtë, kështu kom informacione, i ka qenë do të thëtë Hoxhë i Gjilani, po ka qenë kryetari këshillit në Gjakovë, se ka pas munges të kadrit në atë kohë. Dhe ajë më propozoj dhe thëtë atë fshat me shku atje. Aty kom kaluar shumë mirë, nuk e harroj kur, pastaj edhe në vitin pasus, 1988, atje kom qenë dhe thëtë në Bardhanisht të Gjakovës, dhe thëtë u bënën 3 vite si imam, tash vitin e funit të medreses, pak ma të pjekun, normal kemi pas qef dikun pak ma largë me shku dhe deshti zoti, që në vitin e funit medreses, dhe thëtë vitin e 4, isha në malsin e Tuzit në fshatin Milesh. Aty do të tesha, edhe ish një përvojt kajtë e re, sepse edhe mentaliteti ish pak ma ndrysh, edhe dialekti të folurit gjua do të pak ndryshojke, po edhe respekti edhe dashnia ndaj medresantve ishte te pre madhe, në krasim do të me popullin këtu në Kosovë, atje kishte një vlerë dhe një pesh matë madhe në shështi do të një imam i Ramazanit. Pa. Edhe këto ishin 4 vitet medreses, 4 herë përvoja të ndryshme, ishte knatësi, dhe pastaj viti 34 një farforme po flasë në rafshin individual, në rafshin personal, thuj se vesh mo e determinoj se une qka do të vazhdoj mësimet mas medreses. Sepse derin vitin e 3, as një herë nuk e kom pas dërmend me qenë hoxh, as drejten me thonë gjendja cilën e kom pa në atë ko, edhe situata që shka qenë, dhe thëtë, edhe gjemati këjtë vjetë në gjamia nuk ka pas dhe një atraktivitet apo ndë një tërhije ke kështu të madhe për me shku me studiu fenë. E këtë detaj nuk e pas këmë ditë hoqë, deri sot. Jo, në atë ko drejten me thonë bujar, në atë ko nëse ke shku në medrese, në vitet e 80, apo dhe maheret, këtu në Prishtinë janë talë dhe të thëtë me neve, Prishtina Litë, në thëjshin neve, a jeni ju medrezes talebe po, a ju jeni që i lani deknit. Se kështu është, do me thonë, është konceptue. Medrese, hoqë, një shalë, një gjybet zezë, edhe në gjami, edhe të vorët, edhe vesh me dekun. Edhe, thëmë sinqeresht, këtë mendim e komune, se babalar tonë, ata që i kanë quë djemët medrese, në vitet e 60-ta, 70-ta, 80-ta, derin fillim të 90-tave, ata kanë sakrifikue, e kanë lonë një evlad, e kanë dhonë një djallë fise Bilila për Zotin. Sepse është ditë që asë një fakultet, këtë të shkencës nuk kanë mujtë me studiua. është ditë që në punë të shtetit s'kanë mujtë me hy.
o është di që rogat mira s'kan me pas. Edhe perspektivë për dynja nuk ka pas ku me ditë sa. Ndërsa ka pas të këzoti vlerë rëndësi. Dhe atëhere kush i ka qu fëmijët me drese, me të vërtet ata kanë shpërblimet mëdha, në radhë por edhe hoxhallarë që i kanë mësuar nxënësat, po edhe baballarë që i kanë qu fëmijët, sepse ka pas domethënë provokime të lloj-llojshme. Andaj, shumica e medresanëve nuk e kanë menuar fillimin që do të jenë hoxh, por shumica prej tyre, mos tëm gati krejt, janë bo hoxhallarë pastaj. Dhe çka keni menduar ju hoxh të bëni pasi të përfundoni medresen? Unë me thonë drejten, pe klasës të parë, deri jam shkuar në medrese, kështu kam qenë i shkëlqyeshëm me nota, edhe gjithmonë, edhe si fëmijë, edhe kështu, nuk ma ka pas qefi fort me punu punë fizike ose diçka, gjithmonë kom pas qef diqysh diçka të letë, edhe diçka që ka është pedante, edhe gjithmonë e shifsha veten me një mantil të bardhë, edhe me ato dëgjuset këtu në krah, edhe me ndëjsha që nesër apo pas nesër do t'jem një mjek i mirë. Edhe përfundove në një mantil tjetër, hoqë. Po, edhe kum lutë babën shumë, rahmetlin, me më quë në shkollën e mes me të mjekësis, mirë po, nuk i harroj fjallë, ku thejke, Fadilo Birë, thejke, kësoj shkollën me dresës, kemi apo hajrin dënja në ahiret. Edhe në mendesha, thejshë, baba e me një shkollë 4 vjeqare, to, ka kryet qirilice, në kohën e luftës dytë botënore ka qena i në zënë si shkollës filore, unë e thesha ku e dynë këj jashonë e hajrin, dënja në ahiret, këj 4 vjetë i kala, ato i ka qirilicët kryme, nuk i ka latinisht kryme. Mirë po, pas taj e këm pas një djallë të haqës, ka qenë sekretar në shkollër Hasan Prishtina në Prishtin, edhe ka vdek aji, Allah e më shiroft, edhe aju bo dhe sebe, pa dhe më ka thonë, ofa dilfa, unë e tha me pas ta, mundësit i kësha shu fëmijët e mi aty se shkolla ma me perspektivë, shkolla ma edukative që jepë edukatave, shkolla ma e regullt, shkolla ma e pastër, prej dukurive dhe janë të është me drejse a laudin. Andaj, dëgjëm e dhe muë, sa e ka posë fakultetin juridik, e ka kryin vitet e 70-ta, edhe fjallët e ti pa këm kam bo, me mendu ma seriosisht që është qashtu, po këm thondon e po shkaj, edhe mi a bo qefin babës, e baba jem rahmetlia e ka pas një sprovë, e pendoj këtë dhe me thonë me juve, a i me gruën e parë, për 5-16 vite nuk ka pas fmi, e pas taj gruja e babës, dhe me thonë nana jo në madhja, ka insistu që baba me u martu pa tjetër, që me lanë të rashigimtar, edhe pas taj baba është martu, dhe të tëtë mas 15 vite e sa, edhe unë jem fmija, dhe thonë mas 16 vite, jem fmija i parë në familje. Edhe tash, nana jam e madhe, së në këmë në fakt dy nana e madhe dhe nana biologike, nana e vogel. Nana e madhe më ka thonë mu e bënja qefin babes, se tash unë edhe aje në plak, edhe ka mundë si nuk e më rrim shkollimin tonë, po shko që të medrese, kryje bënja qefin edhe neve, mësë në e prish, e tonë të i shko ka dush masa nena. Ju motivoj më shumë pastaj? Po, dajtë me thonë tash, unë në nuk mui me thonë që jem shku për hatër të zotit, a këta di, po jem shku ma shumë për hatër të prindve, edhe në vitin e parë me drejse gati, gjithë të hanën me në gjithë, gati gjithë kom shku të kaj një shkollë. So më rëzitë shumë se tip konvikti, do me thonë tiki shkollë ma e mbëllë, do me thonë, djetë që ato shkajnë me konvikt, edhe drejtë me thonë, pata pas, do me thonë një mërzi këgj nuk kom bujtë më stabilizu në vitë 2 të 3 të heqë, të rejë dhe më thakur vonë, mirë po, elhamdulillah edhe profesorat tonë, në veç që në ti e përmen një kujdestarin e klasës, Mulla Bajrosh Ahmetin, edhe profesorin e Koran, Mulla Tefik Gashin, që ka vdekë, Allah i më shiroft, a i të hanëve kishëm Koran në orën e parë, dhe si shatë të qajtë e kishë këllaj sytë, apo kishën me shku në shpe, apo del pak, edhe në kam përgdhejnë një farforme, edhe ka dal-dal, edhe në vitë të redhë, duke pa do me thonë nevoje, duke i pa kërkesat, ku na pëtë shineve për feje nësë deshëm, pas taj kom fillu seriosisht me mendu, dhe elhamda në vitë 4 që më përcaktu për këtë drejtim, edhe pas taj do me thonë ka qenë dëshira vullneti, si kur i shumë me dresandve, me shku ka venet e shajta në Mekë, apo në Medine, me studiue, edhe në atë kohë kemi që dokumentat, por mu më kanë marrë shtarë, do të thëtë, masi ku më kry me dresen, vitin 1990, më kanë marrë shtarë, pa dashjen time, edhe kom shkue në Novi Sad të Vojvodines, aty kom qenë 6 muaj, pas taj mas 6 muaj ka fillu lufta në Kroaci, edhe na kanë qenë kufi me Kroacin, në Bashka Polank,
Pastaj na kanë fut në Kroaci, edhe ka thonë mos me pyet hiç ka po bëhet, edhe kanë filluar sol me atje ka Iloko, Vukovar dhe është bëu domethënë një ferri vërtet kështu me pa. Mm-hmm. Edhe dikon 5 muaj kemi qenë atje në vatra të luftës fatkeqësisht me mërzi e dhimbje edhe çdo natë domethënë të pa vetën që nesër kemi u kthyer në arkivol se atëre funi vitet 90 dhe fillimi i vitit 91 janë kthyer shumë shqiptar në për arkivolën në shtëpiat mm-hmm. e tyre. Po dashti Allahu, elhamdulillah, u këthim në autenitën, shok që i kanë dërzu dokumentat, jenë pranun me Dine, disa jenë pranun Jordane, disa në Egjipte, disa bëndet të tjera, mm-hmm. one nuk pata fatin me u pranue, kushtet nuk i pata për me shku me studiu me paret mija në Kajra, apo një Jordane, apo në Siri. Atëherë, duke qenë Siri, u regjistruan fakultetin orientalistikës, pas taj mas një viti u hap fakulteti studimeve islame, isha generata e parë, edhe në vitin 1992 startoj në Prishtin imam në xhamin e Pir. Sepse në atë kohë imam i xhamis kishte shku në Gjermani për me punue, sepse gjendje në rronë ekonomike, pagat e imamve në Prishtin në atë kohë do me thonë 92-93 ishin dikon 40-50 marka, ato ishin me dinar, po dinari u devalvojke, edhe tash fillum atë, pas taj mas një kohë me një shtator, bart në pej Prishtines edhe shkoj në Hogosht të Kamenicës. Mm-hmm. Një tjetër vend. Në atë kohë edhe, po, tash, në atë kohë edhe martohna, edhe shkoj atje, atje do më thonë ekonomikisht shumë ma mirë kushtet. Mm-hmm. Imam do thëtë që kanë qenë në përfshatat e mdoja, kanë pas edhe gjemat shumë, po kanë pas edhe pagesat e mirë, edhe për kërë mirë, e Hogoshti ka qenë një prej qendrave të komunës e Kamenicës. Ka po, dhe, dhe si Kamenica, kaluat atje, Hoxha, a kishit përkrahje, a kishit atje, kontakte me Hoxhalar të asaj kohë? Po, drejten me thonë ato 3 vite, se kom shku në shtator 92 në Hogosht, dhe në shtator 95 e kom lëshu Hogoshtin, jo me dashin tem, por më ka dalë pranimi në qershor të 95-tës, më ka dalë pranimi në Universitetin Islamik të Riadit. Mm-hmm. Dhe normal, do me thonë, si 24 vjeqarve që ju afrojshan 25-shit, nuk ka qenë let, isha i martum, kisha 2 fmi, do të thëtë, u dash me lanë gruën, me lanë fmin, me lanë gjematin, sepse për mu një farforme shkollim ishte i shajt, nuk mu isha me imaginue, me dalë në hytëve, ose me spjegu diqka edhe mos me kuptu të librat mirë, shamu që ka po thojnë. Mm-hmm. Edhe isha i hendikepu me një fjallë, shkur të shqipenisha mm-hmm. vetet hendikepu. Mirë po, kur dul prani, pastaj vendosa me u tërhik, e në atë kohë atje, nëse kom drejt me thonë, e kom kry një fakultet kështo të përvojes. Mm-hmm. Edhe jëm brymos, apo jëm gatu për me u bo hoqë, edhe për me u bo serios, dhe ridikon, se që, edhe për me marë për veçanta atje? Po, veçanta ishte se kur shkova, në fillim dhe tëtë hoqëllart, atje, në përgjësi, Allah i shpërbleft, më kanë nërua shumë. Por nuk guxoj kur qysh me kalu, do të thotë pa i përmend 3-4 hoxhallar të cilët më kanë afruar shumë afër vetes si më qen djali i tyne apo vllai i tyne. Dhe vizitën e parë që më kanë bë, do të thotë kanë qenë 4 hoxhallar, Hafuz Idrizi, Idriz Dermako, hoxha i nderuam, Allahu e ruajt, sa ashtu e kaluani pleshni të mirë. Pastaj ka qenë edhe Mulla Nazmiu, shok i tij në gjenerat, edhe ai është gjallë, Allahu e ruajt e forcoft. Mulla Nazmi Sulejmani, pastaj ka qenë Remzi Kastrati, ish imami i Karaqeves, tash është në penzion, edhe Bejtullah Hashani, imami i Muqëvërcit, edhe i tash është në penzion. Këta katër, me njëherë dhe tëtë, si kur më kanë marë, më kanë shtinë atë strofullën e tyne, edhe mm-hmm. më kanë përkra, po nuk i harroj edhe përkrajt e hoxhallarve tjirë. Mirë po, pe i këtyne kom përfitu ma shumë, në veçan ti nuk mu i me harru as njëherë këshillat e Hafuzit Rizit, i cili më ka stimulu, më ka nxit edhe privatisht, më ka thonë rasti parë që tipet, por me studiu në botën islame, do të me lanë i mamlakun edhe përse fillim më ka duk interesant, se mm-hmm. tonat mirat e lhamda për atë kohë i kom pas. Po me thonë një jetë, më i me thonë gati luksoze për muë, si që kom qenë. Mirë po, edhe one u binda që është handicap hoxha me qelë Koranën e mos me marrë vesh, pa. Apo me qelë hadithet mos me marrë vesh, apo me diskutu për fe dhe me fol vetëm për gjanat elementare, pa u fut në detaje. Edhe pastaj u përshëndeta, e di se harroj kur, kanë qaj shumë do të të nxansat e gjamis,
që shumë prej tyre janë kanë medresanta edhe nxënësa të mirë, kanë kry medresën, disa kanë kry fakultetëve studime islame, disa janë profesorat, disa janë imama tash atje. Edhe xhamati më mërzit, po më shumë më mërzit on, edhe ai xhamati më ka munguar shumë. Më ka munguar shumë se redi Ramazanin e parë, në natën e parë të Ramazanit, jam zonë 18 ditët e arshme, jam kanë i zonën për iftar. Do të natë e parë Ramazanit, 18 ftesa. Dhe e kujtej një familje shumë bujare, humane, fisnike, patriotike, familja e Haxhidanit, Ramazan Biçkut, Allah e mëshiroft, një njëri që i ka dasht hoxhallar të motrën e ka dhonë për një hoxhe, vajzën për një hoxhe, vajzën e një hoxhe për djale, këtë do me thonë i lidhë me familje hoxhallarsh. Pa. E kom shku me ta, më kanë marë familjarisht, edhe kur po më thirë Haxhia ditën e tretat katër, thëtë mas filën ditës, kom thëtë musafirë dhe kom këtë hoxhë, këtë hoxhë, thash Haxhi, thash nuk më i me a, tha që ishte anës më nesh me a. A o, mashallah, u gëzuj, keshi mjekra e bardhë, Allah i më shirovë. Edhe interesantë të kom kaluë, po thëmë, qastet paharrushme, elhamdulillah, edhe kemi qenë në një okupim, do të djetë të Jugoslavise asaj kohë, edhe Hogoshti ka qenë edhe një vatër e patriotave, prej aty do të janë bërë shumë organizime, po në përgjësina në mëro ka pas levizje të shumë të elhamdulillah. Sigurisht, hozna rëfyët një përvojt e ashtë zakonshme jetësore, kur përflasim për Ramazanet e kalume, qka do të kishi pas dëshirio me përjetu prapë, sërish? Po, asë një nuk du mu këthyje në vitet e 90, ta kështu do të të si popull që shkemi qenë i persekutum, i maltretum. Mirë po kësha pas që me marë prej viteve të 90-ta, atë dashunin që kemi pas në dërmje veti, atë ngrotësin e viteve të 90-ta, prej 1988-89-90-99, edhe atë mëshirën, rahmetin që kemi pas në dajnjani tjetërit, edhe atë humanitetin, solidaritetin që kemi pas në dajnjani tjetërit, edhe kemi marë frimë si një familje krejt, edhe nëse dikush ka përjetuar një dhunë, na si kur me na pas gjymtua ose me na pas lëndu një pjesë të trupit e kemi përjetuar. Edhe ajo tash po na mungon, sepse tirat këti kemi më mirë, e kemi lirin që spaguhet hesh me pare, e kemi gjitha lukset mirë, po është një munges që gjithë po ankohen që diçka po na mungon, e mendoj që ajo që po na mungon është bereqeti në shëndet, bereqeti në pasuri, bereqeti në të mirat materiale, bereqeti në venet e punës, po inshallah Allah na jep bereqet, edhe na kthehet ajo dashnia, edhe na kthehet ajo afërsia dhe ngrohtësia që kemi pas ndaj njëri tjetrit në vitet e 90-ta. Dhe tani si e vlerëson i hoq praktikën fetare, fetarinë e qytetarëve tan? Po, këto e thëmë disa herë bujarë, me pas mundësi dyshysh me bo një farë kombinimi, me marat imanin edhe atë itikadin, atë bindjen e plegjve që kanë qenë për para në vitet e 60-ta, 70-ta, 80-ta, 90-ta, edhe mi audhon që dijen që kanë këta tritë. Do më honë ju tritë që keni këtë dije, mi audhon atyne që kanë pas atë iman ashtë fort, e ashtë dashnit madhë që kanë pas ndaj Zotit, e ndaj vendit, e ndaj popullit. Edhe tjetra, me mujtë me marë atë imanin e fort, edhe atë itikadin, bindjen e atyne plezhve, e mi audhon këtyne trive që kanë dije. Ishin bo këta për mashallah. Se këta tritë mashallah, bindjen pak e kanë matë luhatshme, a mo dijen mashallah, ke po kur të resh, do të të në shumë të bime, po të regojnë këta hoxhëllarë që janë matëri, po preken, valla u preken për shemull do mjekë, pse si avdhan fjallin me fol për fe, ose u preken do gazetarë, pse si avdhan fjallin me fol, ose ke po dikush atje pej qoshit, po Gjefeni, a bënu ta kalzoj ty një hadith, po pse pja kalzon ha Gjefenis hadithin, kalzoja veti hadithin ti, kalzoja familjes tonë hadithin. Na gazetar, hoqë, gazetar veç pysin, si ju jeni dëshmitar për këtë. Ja, unë nuk e kam qëllimin për juve dyve, po unë tash po flasë të në total dhe tëtë... Në fakt, kjo është punë e gazetarit. Global. Jo, nuk ka punë e gazetarit bujarë me spjegu fenë, po me pyt për fenë. Po da, me pyt, me pyt. Po ju për bëni, a më në po flasë për disashe, a më po preke njerëzit pëse... Veç haxhallarë për flasës, për në alon e verenin. Po tash mirë në edhe për femi alon renin. Për politikë, për thujnë zbë me full hoxha. Edhe heqë, për thujnë pike ndjeshme. Për mjekësi, më së fëni se ju nuk e keni studiue.
për biznes ju më zbëni, se zbëni ju me pas pare, nuk bëmë me pas kirët mira, nuk bëmë me pas robat mira, rrini haxëllarët veç aty. Edhe shumë pun tjera nuk bën, nuk bën. Po, që në kënin halë hojtë. Ja, ja, elhamdullat, po du me thonë kështu për me... E menajen njërë. Po kur po vjen puna tash për fe, e tash këto, jo veç ju haxëllarët, tash të krejt bashkë. E me folë për fe, duhet zdë njani, po... Kur jenë haxhallarët, me dhonë fetfa, me spjegu fen lenja haxhallarëve, për mjekësi, për shambull, me spjegu, jo për me spjegu, për shambull, se ëmbëlsinat bojnë dëm, ose stresi, presioni ta dëmëtën organizmin dhe mënët me ardhë dhere të infarkti, dhuna psichike, do me thonë mënët me qërregullu mentalitetin dhe stabilitetin, na kejtë këto i dim, edhe me i lavëdhënd me brushe, me i qupë poshtë e nalte, kejtë ato i dim. Po, kur vjen operacioni, nuk bën haxhallart me hinë salt operacionit dhe me i veshë robat e me thonë, valaj, edhe one, doktor po hi me ty, që aty pak po punojt i shka, edhe one, jolla si preku heshbile. Aty fetfat, në salt operacionit i jepin vesh, kush, vetëm ata kirurgët. Sigurisht. Ose kur ka, du me thonë, lindje, vetëm ata gjinekologët, apo gjinekologët, nuk mërët dikush pe i neve, aty me shku me morë kompetenca, eruna zot me ja rëziku jetën fmiut apo namës. E tash me marë kompetencat e fes, runa zot ja rëzitikon dikujna imanin, ja rëzitikon dikujna gjenetin, apo jetën e varrit, se jep gabimisht, na haxhallarët edhe s'pëjdim senet, edhe kur pëjshohem librat, edhe pëjshohem du me thonë, qka o shkru për kitë islam, na vesh një pak, diçka kemi marë, dhe thot shumë pak kemi marë, edhe qysh na pa thonë një hoxhë në Riad, kur e kryjtëm shkollimin, edhe ku mu përshëndet me atë hoxhën, edhe na të mendu që i përna lavë dënë, tash kështu, tha elhamdullat që keni ardhë, keni nejt një ko, jeni shkolluaj, keni pas mitën për shkolla, kësone pata fatin, elhamdullat dhe thëtë, dy fëmijë atje i kisha në shkollë, a i di kryti 4 vjetë, më bareku i kryti 3 vjetë, mësun Koranin e gjuën arabe, gjuën angleze, mirë elhamdullat, edhe gruja ka shku ndo kurset Koranit e gjuës, edhe po na thojnë, përveç këtyne të mirave që i keni pas ju këto, e keni edhe një të mirë të madhe, e keni mësu se nuk dini ju shumë, do me thonë nuk dini ju për fe. Edhe mu më duk pak e që dishme me i thonë, do me thonë njërit që ka nejtë atje 7-8 vjetë, nuk dini për fe, mirë po bashkë ashtu ashtë. Elhamdullat që kemi shkue, dhe me pa vetën, do me thonë, edhe me pa qka është dini Zotit, që është një oqeani pa fund, e na shkujem aty marë me kofe. Nëse gjemati merë me lugë, ndërsa haxhallarët marrin ujë me kofe, po prapo që ani asnihere nuk shterët. Ja, asnihere. Sigurisht. Përvoja mjaftë interesante, dëgjuam edhe nga ju hoxhë, falimderit shumë për këtë inkuadrim, për këtë bisedë që e solle për ne dhe shikuesit tanë. Falimderit shumë. Allah ju shpërbleft, Allah ju shpërbleft edhe ju për ftesën, veç edhe nëse më lejohet në fund. Gjithsesi. Ju kisha këshilluar se tash është edhe koha do të thotë ku po përfundon viti shkollor, po përfundon në një mënyrë të padëshirueshme. Po caktimi i Zotit edhe këtu ka të mira shumë. E tash duhet mi përkatit maturantët, mi përkatit edhe semi maturantë në për shkolla. Dhe e kam një masi fola edhe për medresën, e kam një ftesë për të gjithë ata prind që kanë fëmijë, që të drejtojnë sidomos ata që janë domethënë nxënësa të shkëlqyeshëm, që janë nxënësa me kapacitet, me diapazon të gjerë të dijes, të drejtojnë ka me dreseja Alaudin, sepse është oferta me e mire dhe serioze. Edhe une për veti, kom pas, du me thonë që ashtu rizki Allah, fati, ka qenë me i pas vesh tre fmi, tre djem, po të tret kanë kalu për me drese, edhe djali ma du me thonë Aidi ka kry me dresen, ka kry tash, elhamdulillah, në 10 orë ka kry edhe fakultetin e shëriatit në Universitetin Islamik Medines, po edhe 10 herë me u pas këthyje me qenë semi maturant prape kësha propozu me dresen. Edhe djali dytë, elhamdullat, ka kry me dresen, është absolvent i fakultetit sportit dhe kulturës fizike, po edhe ato, edhe pse ai luajnë futbol, është aktiv dhe më në ligën e Kosovës, prap me këthyje mrapa, prap e kësha propozu, shko kryje, shko ku dush, mas taj. Po edhe i tretit, ashtë do të thëtë si vjetë, për përfundon dhe të thëtë me dresen, edhe me paston edhe njerë ba po këthena, po regjistona në një shkollë të mesme, edhe pse i ka pas dhe sfida dhe të thëtë me dresen Prishtinë, është transferu Gjilani, këta dione,
po prap se prap e ka gjet veten, edhe tash në diskutimet kur po i bojnë familjare, prap jemi unik, do të thot. Edhe djemt, edhe gruja, edhe one, edhe nusja idit, që mirë është me kalu për aty. Edhe së dhe thëmë, sincerisht, 30.000 me i pas, i kalej për medrese, a vesh një i kësha thonë me u bohoq. Ja se po bohën divergjenca shumë pas taj. Edhe... Po ka debate për nëzeta, jo kjo kështu, jo kjo ashtu, se që li me gjuhë në argumenteve. Po bërë me pas një dinë ndryshe, hoqë, feja është tolerante në këtë drejtim. Tolerante, që ashtu, që ashtu. Po bujar na ogjëllar, bujar jena mësue, na me folë edhe me ta marë familja. Po ta shkuri kije ti në familje ma shumë se një hoqë. Unë elhamdullila do me thone, kom edhe një vla që ka kryu Universitetin Islamik në Riad, e ka kryu edhe magistraturën me në Universitetin Tajbe, tash do me thonë, na dy jemi, dy vlazër, plus tash edhe 3.000, plus edhe një mes e ka krye, plus e kemi edhe nipa, kemi edhe kushere, e në familjen tonë nuk ka do me thonë, dikush për neve që se ka kalu një fëmijë për medresë, aso mi me thonë ma mirë shumica. Pa. E tash, elhamdulillah, po mirë është debat konstruktiv, edhe ka do me thonë përvoja të reja, edhe ka dyje të reja të cilat edhe... Ndilne. Ju Allah shpërblef për punën që po bëni, edhe Allah shpërblef për kohën, se ju edhe ju jeni njerëz, edhe ju i keni kërkesat edhe familjet, e tash juve dyve ju kemi pa gati çdo natë, se kemi lëviz, ka pak nashta pa çdo natë, nuk ka shumë më për cilë, po shpeshet dikush po çta dy djem për juve ty bujar edhe për vegim po thot çta dy bra kanë shtëpia kanë familje tave që tu po rrin se jo po udhëheshni programin freskia Ramazanit jo po udhëheshni kuizin e ku e disha po udhëheshni edhe unë po i them po s'qen mëre dy po aty janë ja 7-8 sa janë se ku janë ata tip se s'po dalin thash ata janë mbrapa kamerës edhe ata po bojnë punën e madhe që këta dy medal bukur do me thonë para juve, po edhe këto lidit që po bëhen e kështu, e gjithë të vlaznin aty që ka jenë me juve aty, stafin, Allah e shpërblef me të mirat e juve, se në qësi kohë pandemije, mos me pas një medium kështu, ose mos me pas disa mediume ma dvogla, edhe disa lidit hoxhëllarve që shumë kanë qenë aktiv si vjetë, elhamdulillah, na kanë befasu për mirë shumë hoxhëllarë dhe thëtë, në përmes rrjeteve sociale, në përmes radiot internetit, në përmes radio lokale e televizion lokale, të gjithë në një mënyrë apo tjetër, kanë depërtune për shtëpijat e besimtarve, kështu që derset nuk nga ka mungue, hoxhëllarës nga ka mungue hitë se plët ka pasë, elhamdulillah, edhe gjitha tirat, aje që nga ka mungue vetëm atmosfera e gjematit në numër, edhe nga ka mungue objektet e gjamiave që besojmë ishala pej qërshorit, do të hapen edhe do të kthehemi aty së bashku. Amin. Faleminderit edhe një herë hoç. Shumë faleminderit. Kënaqësi për neve, Allah ju shpërbleft dhe Allah ju ruaj edhe ju dhash të mira në të dy botët. Edhe Allah ju shpërbleft edhe të gjithë ata që na kanë përcjell deri tash edhe ju kanë përcjell edhe juve. Qofshi çdo herë nën mëshirën, nën begatit edhe në të mirat e Allahut. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Aleikum salam. Amin. Ishte pra Hoxh Fadil Musliu, me cilin se duam, disa përvoja mjaftë interesante, kogja lëvizje kishte bërë si imam. Pa dyshim të dëgjosh përvoja të tila nga hoxhallarët tonë, sigurisht është e veçantë, sigurisht sikur se të ishim me një ndej duke pirë qaja, po ashtu një bisedë shumë private, shumë e këndshme, shumë... Haru me pytë hoxha, me pinë qajnë. Për qajnë. Sigurisht. Po e di që e pinë, e di që e pinë qajnë. Pa tjetër se... Këve pas rastin me pinë qajnë me hoxhën bashkë, që s'ka pas nevoj me pinë. Andaj, sigurisht shumë unike dhe shumë e mirësardhur, veçanërisht për shikuesit, mënyra e tregimit të përvojave, se ndoshta sigurisht nuk kam pasur mundësinë të gjithë të dëgjojnë përvoja të tilla, andaj shumë e mirësardhur që edhe kjo anë e medaljes, edhe kjo anë private e hoxhallarëve, sakrificat e tyre, gjithçka çfarë kanë bërë për të shkuar me drejse, për të arritur atë suksesin e tyre, për të kaluar pastaj padyshim vështërsi dhe për shkuar studime, padyshim e bëjnë këtë përvojë të mahnitshme, madje që është shërbyese në aspekt që din pastaj si cilën me xhamatin, din ato problemet e besimtarëve në përgjithësi. Si thua Vegin, kë mund ta kemi tani në një telefonat?
Kush mund tjetër? Besoj këtë Ramazan, ndoshta jo me video lidhje, po pjesë të emisioneve të përnatshme të këtij emisioni, sigurisht e kemi pasur Haxhiun nga Fodujeva. Të cilin duhet ta inkuadrojmë. Selam aleikum, Haxhi. Aleikum selam, Ramazan. Allahu ju mëshiron. Sa bukur edhe sot, prap. Ju përshëndes. Faleminderit shumë. Aleikum selam, Ramazan. Zoti ju mëshiron. Ma pare, Allah u shpërblevë me të mija juve edhe familjen e ju, stafin e ju. Amin. Edhe gjithë hëngjëlarë, ka jenë, kanë, grozën të kësurë, Allah e mësë alashtë pa ta. Amin, amin. I bashkan gjithë nga fazilë muslimët, edhe ku posur hëtë në qabe, Allah e shpërblevë. Amin. Ashtë, për të nështëri, mësë më konë pas ju dyve, o konë një të merë, një të limantë. Ashtë një lektrin, ashtë një kënështëri e marë me letrit, me nxesin e me halë koha, në ju ndigjue, e me bo biseda, e me uqetsue, se këllë ashtë tjere kemi pas, po me emrin Allahet i ja kemi dal, e po më dukit pështoha, Zotin e ka pranua këtë mujtë rahmetit, amin. E Allahet është përbret me të mira, jure, e familin e jure, e prind të ju, e smire të ju, e pasasve të ju, se është një kohë që do tjetë në historinë njerëzimit. Pa. Ky Ramazan. Allah është përbleft, Haxhi, për këto fjallë të mira. Edhe sot ta... kalove bukur, Haxhi, apo jo? Jo bukur, po shumë bukur. Shumë bukur. Me namazë, alhamdulillah, me Kur'an, me lutje, ishala Zoti, me i pranam. Amin. Amin. Allah është përbleft, Haxhi. Po ju qyqe ka lutë, a një lutë, se Fadili u thakë i shpia, a vetë që të ishtala Zëti këtë mund, Zëti mundin ja o paguën në gjenet. Këtë e sen nuk po di që ka më dhonë, e të lëmë na për ju që u kemë, se qëre gazetar ka, po të li par gazetari ka. Allah është përbleft, Haxhi. Po gazetar të shki nuk ka. Kaloj tash ma Haxhi, ka qenë knatësi edhe për neve me u shoqëru me juve, me shikuesit, me hoxhallarët, me videolidhjen, me edhe me mjek, edhe me profesionistë të fushave të ndryshme, me zhvillim të biseda. Kur do të vini, kur të qëtë koha, najherë, në përrije më rarë, në baldë të gjamija në gjoni që aty, inshallah. Ka i kafe në një rafi. Inshallah, do të pim edhe qaj, pse jo, Haxhi? Ali, ishola. Allah e ndërë është, Haxhi. Dhe të bërëni, ishola Zëti ne ka pranue. Amin. E kej familër t'juve. Amin. Shumë falënderit, Haxhi. Zëti është problem. Ali, miru poshëm në të e njërë. Aleikum selam. Së rishë e këshim, Haxhi, në cili zakonisht sjell pozitivitet në emisionin tonë. Pa dyshim, është bërë pjesë, tashmë Haxhia është bërë pjesë e emisionit tonë dhe sigurisht edhe kur nuk na telefonon, na mungon dhe e presim me na telefonu, andaj është bërë pjesë përbërse dhe e pandashme këti emisioni, telefonatat e Haxhis, andaj është gjithmonë knatësi me prit inkuadrimin e ti në këtë emision. Pandëshim, lësin Zotin t'i dhëroj shëndet. Amin. Dhe tani të kalujmë tek materiali ditës e sot mes, tek reportazha. Do të ndjekim një material që fletë për përmbylljen e Ramazanit e muajt të bekuar të Ramazanit, andaj do të ndjekim këtë material, pastaj do të rikthemi studio për të vazhduar me një tjetër video lidhje. Qëndroni me ne. Përmbyllja e Ramazanit me lutje. Maratonës Ramazanit po i vjen fundi, me lekët e Zotit zbritën natën e kadrit dhe u gëzuan me panoramën që ofronin besimtarët dhe të përmaluarit me Zotin. Gjeneti i hapi dyert e tij dhe u zbukurua për banorët e vet. E hapur ishte edhe porta Rejan, për të pritur ata që i rezistuan rrugtimit të gjatë.
është kriter fetar që veprat të llogariten, jo si që kanë filluar, por si që mbarojnë, ndërsa është edukat që besimtari në mbarim të shfaq modestin për uljen e besa dhe frikën nga mospranimi mund shumë i tyre. Kështu i përshkruan Allahu i madhëruar besimtarët e sinqertë. Dhe ata të cilët japin sadaka, zekat nga jo që është dhënë, pse din se do të kthehen te Zoti i tyre, andaj zemrat e tyre i kanë të friksuara. Surja Muminun, ajeti 60. Pra, besimtarët japin zekatin dhe kryejnë obligime tjera, por prap se prap vuajnë nga frika e mospranimit eventual. Aliu, Allahu qofti kënaqur me të thoshte: interesohuni më shumë për pranimin e veprës sesa për kryerjen e saj, a nuk keni dëgjuar Allahun e madhëruar të këtë thënë: Allahu pranon vetëm prej të sinqertëve. Surja Maide, ajeti 27. Mu për këtë ka qenë traditë dietarëve në të kaluarën që të porosisin xhamatet për të përmbyllur Ramazanin me kërkim falje. Omer ibn Abdulazizi, Allahu qofti kënaqur me të, i kishte shkruar më këmbësve të tij me rastin e mbarimit të muajit të Ramazanit. Thoni ashtu si që ka thënë babaj juaj Ademi alayhi salam: Zotin, ne i bëm të padrejt vetë vetës son, në qoftë se nuk na falë dhe nuk na mëshiron, ne me siguri do të jemi prej të shkatruarve. Surja Araf, ajeti 23. Ndoshta këtu qëndron edhe sekreti pse Muhamedi alayhi salam porositi Aishën, Allahu qofti kënaqur me të, që në lutjen e natës së Kadrit, natës më të madhe të vitit, të veçonte fjalë me përmbajtje të kërkim faljes: O Zoti im, vërtet, ti e falës e do faljen, andaj më fal mua. Pra në këto ditë të fundit të Ramazanit, fjalët me të cilat është mirë ta bëjmë përmbylljen e këtij muaji të madhërisëm kanë të bëjnë me ajetin: e kur robërit e mi të pyesin ty për mua, unë jam afër, i përgjigjem lutjes kur lutësi më lutet, pra për të qenë ata drejt të udhëzuar, le të më përgjigjen ata mua dhe le të më besojnë mua. Surja Bekara, ajeti 186. Pra, kemi të bëjmë me një ajet që na thret për ta lutur Allahun, por me një stil aq madhështor që vetëm Kurani mund ta ketë atë. Dietar, linguist, filolog dhe të tjerë kanë përmendur shpjegime shumë domethënëse dhe tejet briljante për këtë ajet. Allahu i madhëruar nuk e ka kushtzuar përgjigjen me vullnet, sikur të thotë i përgjigjem nëse dua, por prej razi ka thënë se i përgjigjet lutjes. Gjendja shpirtërore e besimtarit në këtë fund muaj, respektivisht ndarje me Ramazanin, duhet të shoqërohet me përzierje emocionesh, me gëzim e frikë, gëzim, nga se nëse ke agjëruar si që është kërkuar, me besim dhe llogaritje në shpërblimin e Allahut të madhëruar, ke përfituar një shok të madh, ke zënë një mik që ka ndikim tek Allahu. Agjërimi, siç kemi mësuar, është para si gjithash një prej shtyllave kryesore të fesë, por ka edhe ekskluzivitetin e të qenit vepër vetëm për Allahun e madhëruar, për çka edhe është parapar shpërblimi i pakalkuluar nga Allahu i madhëruar për të. Para mendoje vetë në mahshar, të gjitha krijesat janë të buar në një vend ndërsa përjetojnë tmerr të lloj të vet, diellin e kanë mbi kokë ndërsa vapa dhe etja i kanë shkrumbuar ata. Para mendon në këto momente, agjërimi vjen për të ndërmjetësuar për ty atëherë kur edhe profetët e kanë dert veten e tyre dhe nuk ndërmjetësojnë. Agjërimi vjen dhe intervenon tek Allahu i madhëruar për ty, respektivisht për hatër të atij sinqeritetit tënd të treguar me të. Thot pejgamberi alayhi salam: agjërimi dhe Kurani ndërmjetësojnë për robin. Thot agjërimi: O Zoti im, unë kam penguar nga ushqimi dhe epshet gjatë ditës, andaj ma mundëson ndërmjetësimin për të. Por, nëse nuk ke agjëruar në përputhje me mësimet apo ke bërë gjëra që e kanë spehur agjërimin tënd, atëherë si do të ndjeje vetë nëse agjërimi me këtë pozitën dhe prestigjin që ka tek Allahu i madhruar vjen në ditën e kiametit, por për të dëshmuar kundër teje? Para mendoje këtë dhe para se të ndodhë kjo, ende sa e gjallë, nxito me pendim, pendohu, ndoshta Allahu i madhruar të falë dhe të mëshiron. O ti agjërues, edhe pas Ramazanit duhet të vazhdojmë me këtë dinamik dhe ritëm të bamirësis, devotshmërisë dhe sinceritetit. Vërtet duhet të dëshmojmë se jemi më të mirë se sa ata që nuk kanë agjëruar, më të mirë se sa ata që nuk janë të lidhur me qiellin. Zaten kjo është edhe urtësia kryesore e tërë këtij muaji e tërë këtij agjërimi siç e potencon qartë Allahu. O ju që besuat, agjërimi u është bërë obligim sikurse që ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, kështu që të bëheni të devatshëm. Surja Bekara, ajeti 183.
e devotshmëria, gjithsesi veshja me petkun e etikës së lartë nuk është vetëm gjatë muajit Ramazan, por ajo duhet të figurojë tek besimtari për gjatë gjithë vitit, për gjatë gjithë jetës së tij. Ai duhet t'ia dëftojë të tjerëve në praktikë se cilësitë dhe virtytet e mira që i ka për shkak të lidhjes së tij të fortë me qiellin. Ai është i mirë për shkak se fenë ka të mirë, Zotin e ka të mirë. Ai është i mirë gjatë Ramazanit, është i mirë edhe jashtë Ramazanit, është i mirë gjatë gjithë jetës së tij. Është i mirë në këtë dhe në botën tjetër. Gara e Ramazanit erdhi fundi. Nga ditët e tij kanë mbetur shumë pak. Prandaj, kushdo që ka bërë punë të mira gjatë këtij muaji, le t'i vazhdojë deri në fund. Bëni diçka të mirë në këto ditë të mbetura, le ta mbyllim me vepra të mira muajin e bekuar. I dhuroni punë të mira këtij muaji, të cilat do të ndërmjetësojnë për ju tek Zoti. Në çastet e ndarjes me këtë muaj, i thoni fjalët më të bukura të përcjelljes dhe lamtumirës. Ditët e fundit, ditë reflektimi. E kujt prej nesh nuk i dhem ndarja me një të dashur? Kë nuk e prekin momentet e vetmisë që pasojnë ndarjen? Me lot gëzimi të pritëm o Ramazan dhe me lot malli dhe pendimi po të përcjellim. O ti garues, përmbyllë Ramazanin duke lutur falsin me sinqeritet e duke thënë: O Zoti ynë, ne bëm gabime ndaj vetës tonë, nëse ti nuk na fale, nuk na mëshiron, ne me siguri do të jemi të humbur. O Zoti ynë, i prano lutje tona. O Zot, na i hap dyert e mëshirës sate dhe na i leco dyert e furnizimit tënd. Lavdia dhe çdo falëndrim është për ty, o Zoti im. Nuk ka Zot përveç teje. Prej teje kërkoj falje, ty të drejtohem dhe para teje pendohem. O i mëshirshmi Allah, nëse ne ty të harrojmë, ti mos na harro neve. O Zot, ti e falës, e do faljen, andaj më fal mua. Rikthyer të dashur miq për të vazhduar tutje rrugtimin me misionin pasivtari, do t'i mirëpresim edhe më tej që na telefononi që jeni pjesë e këtij misioni, na tregoni se si keni kaluar gjatë muajit Ramazanit. Ndërkohë dhe kemi ndonjë të re në drejtim të zhvillimeve me Covid apo rastet, mbrëm kishin vetëm një rast, por sot ende nuk e di. Po, tashmë numrat po shkojnë vazhdimisht duke u zbritur, andaj vazhdimisht nuk kemi pasur, fatmirësisht nuk kemi pasur raste që po ngriten të numrave me COVID-19, kemi pasur vazhdimisht duke rënë numri, andaj kjo ka qenë fatmirësisht një situatë mirë dhe mirë pritur, duke shpresuar që do të rikthehemi, pasi gradualisht jemi duke u rikthyer në normalitet, andaj shpresojmë që të kemi mundësinë edhe pas, sigurisht pas fazës së tretë, që është faza e rikthimit në normalitet, pas fazës së një qershori që do të rivlerësohet të gjitha ajo që është arritur, që është bërë deri më tash, andaj edhe shpresojmë që së shpejti të kemi mundësinë që të hapen edhe xhamit, megjithse kaloi kjo pjesa e Ramazanit që është jashtëzakonisht e rëndësishme për besimtarët, dhe të cilën sigurisht nuk patëm mundësi që dalim në xhami për të kryer adhurimet e ndryshme, mirë po kur do qoftë që do të hapen xhamit, do të jetë shumë e mirë sa ardhur, sepse edhe vetë krerët e bashkisë islame dhe hoxhallarë në përgjithësi kanë luajtur një rol jashtëzakonisht të mirë, që është mirë pritur nga shoqëria, përmendja dhe hoxha Fadil. Hoxhallarët kanë qenë vazhdimisht aktiv në për shumë emisione, si asë njëherë më parë, jo vetëm Kosovë, edhe në vendet evropiane është dhënë hapësira. E dim se në shumë qytete ezani nuk lejo të thirret në Evropë, andaj është dhënë një hapësirë e madhe për të sjell pozitivitet, nga se ka qenë një atmosferë jo shumë e mirë, sigurisht për shkak të gjendjes së COVID-19 në gjithë Evropën, andaj e kanë të i kaluar ato rregulla të cilat i kanë pasur shumë shtete evropiane, andaj kanë lejuar që të thirret ezani me vetëm arsye që të sjellin pozitivitet dhe shpresë në zemrat e njerëzve. Dhe kjo kur ka ndodhur në Evropë, në vendin tonë asë është diskutuar, se hoxhallarët kanë qenë pjesë shumë emisioneve të ndryshme, jo vetëm televizionin tonë, por kanë luajtur atë rolin e dhënjes së shpresës, i kanë ushqyer njerëzit me pozitivitet. Andaj
pra nuk kanë qenë vetëm ata të cilët kanë vënë ligjërata dhe dersë si njihen në popullin ton rolin ndoshta i hoxhës, por kanë qenë këshillues dhe madje kanë një kontribut të madh edhe në pandeminë në vetëdijsimin për mbajtjen e higjienës, për pastërtinë, për këshillat që i kanë dhënë për të respektuar rregullat, për të respektuar ato udhëzimet që janë dhënë për të mos dalur, për të qenë të kujdesshëm dhe të disiplinuar, dhe hoxhallarët këtu kanë luajtur një rol jashtëzakonisht të mirë në aspektin që kanë disiplinuar dhe kanë mbajtur një mas të popullit, e kanë mbajtur me pozitivitet dhe me disiplinë dhe nuk i kanë lënë njerëzit që të mërziten apo të ndonjëherë të eskaloj, sepse kur njerëzit mërziten, ne kemi përmendur bujare në shumë vende, masat e hershme që janë marrë për COVID-19 janë cilësuar të rrezikshme se populli lodhet dhe pastaj nuk i respekton ato. Mm-hmm. Dhe ne kemi qenë prej atyre vendeve që kemi filluar herët masat mm-hmm. për pandeminë COVID-19, por kanë qenë hoxhallarët të cilët vazhdimisht i kanë ushqyer njerëzit me këshilla, me pozitivitet, me disiplinë për të ruajtur njerëzit durimin e tyre dhe kjo sigurisht ka ndikuar jashtëzakonisht mirë se njerëzit t'ia dalin për mrekulli dhe të mos ketë dalje nga kontrolli të situatës ku njerëzit dinë edhe të rebelojnë atë mos i respektojnë, mm-hmm. si kemi përmendur ne shpesh në emisionin ton ka pasur protestat ndryshme në vendet të ndryshme kundër masave të COVID-19, mm-hmm. andaj parishim... Dhe ka qenë pozitive që ne kemi filluar të zbatoj masat rekomanduara më herët. Sigurisht, ka qenë e mirë në atë aspektin sepse në shumë shtete të tjera ndoshta nuk i kanë filluar masat për arsyen se të moshuarit thjesht kanë qenë të izoluar në për shtëpi të moshuarish ku kujdesi është për ta, nuk jetojnë në familje kolektive si që jetojmë ne me prindërit, bashkësi familjare të tjera, nërko që në vendin tonë duke qenë se ne gjithë jetojmë me të moshuar, i kemi prindërit tanë në për familjet, në për shtëpi tona, pra jetojmë bashkarisht, kjo do të ishte rrezik të mos mbyllen shkollat dhe vendet e punës, andaj ka qenë një goditje ndoshta për ekonominë, ka qenë një mënyrë e vështirë për ta të kaluar krizën e COVID-19, por në aspektin e ruajtjes së jetës, padyshim që ja ka vlejtë, sepse ka pas vende tjera që kanë sakrifikuar për shkak të ekonomisë, mm-hmm. nuk i kanë mbyllë, mirë po është kthyer me numër të madh viktimash, siç kemi pasur shumë shtete në Evropë, andaj mm-hmm. padyshim një tani njeriu të rastet në vendin ton, pra kishim vetëm një rast dje, mirë po tani ja është lajmi i minutave të fundit se kemi 19 raste të reja dhe 12 prej tyre janë 12 policë nga Prizreni, të cilve i urojmë shëndet dhe shpresojmë të tejkalojnë shpejt dhe lehtë këtë sfid. Mirë, në vazhdim të shojmë, nëse do të kemi Bleronin, ende, nuk e kemi, atërë ne do të ndjekim së bashku të dashur miq një, do të bëjmë një shkputje të shkurtër, më pas rikthehemi për të vazhduar me këtë emision. Vazhdoni të qëndroni edhe më temi, ne kthehemi vetëm pas pak. Vazhdojmë tutje miqtë nderuar, e kemi tani Bleron Krasniqin nga Suedia me cilin do të bashkë bisedojmë. Bleron, selam aleikum. Aleikum, selam aleikum. Si jeni, si po kaloni këto ditë, si shkoj Ramazani të ju? Mirë, faleminderit. Ramazani të ne ka qenë pak më ndryshe, sigur gjithë botën, po ne vjen ndoshta pak na ka konvenu, pa. Se... Ramazanat e kaluar gjithmonë kena pasur me presion për shkak të hapësirës kohore, na kena pak me hapësirën kohore kena të kufizume se zakonisht iftarin e kena të junë kohore 22 edhe minjeri atësia është nërë 23 kryqer e kena pangut kësaj, dhe më thonë, këtë rëdhë ka se një Ramazan ma i qetë, dhe më thonë, kena pasur pak ma hapësirë, ma hapësirë ma ligbi për me shiu pak më shumë. Agjerimi më i vështirë pak për shkak të orarit më të gjatë të agjerimit të dita më gjatë? Faktikisht kur kumorë, dhe më thonë, për Kosovës këto, kam menu që nështë kohës gjatë tja ka më dhe vetëm për mene që jo, sikur se në Kosovë, sikur që të konë agjerimi është punë e me njetë, nuk është punë që kohës gjatë tja e ndikon vështërsi në agjerimit, por neve dhe ata që i pësë,
janë bletë, nuk është diçka, nuk është diçka që Bleran, në vendin tonë, koha agjerimit po shkon duke u shkurtuar, ti po shkon vendet ku po shkon duke u zat koha. Po. Dhe si është jeta fetare në Suedi, Bleran? Fatë mirësisht, po du më thonë në këtu, na Covidin nuk e kena posën shumë problem, pasi që Suedia e ka zhjedhë një rrugë që në fillim kena qenë shumë skeptik, po me kimin e kohës e pom që rruga është nashtë ma e duhur atë dhe ishtashti. Edhe kjo nga ka dhënë likuiditet edhe neve fetorve që me post një hapsir pak ma të mirë dhe pak ma relaksu se gjatë Ramazanit. Që që aspekti fetor ka shku mirë, i kena shfrytzu, du më thonën, ka në vendin ku jetoj këtë në malë më njëtë si vend me divergencë kulturore, dhe më thonë, ka shumë shtetas të shteteve ndryshme, edhe gjamiat janë të lejlojshme, gjamiat, dhe më thonë, e shqiptore dhe gjamiat tjera kanë funksionu me kujdes, dhe më thonë, i kena përcjellë regullat e që i ka vendus qeveria. Po, pra dhe gjatë këtyre ditve ju keni mund të frekuentoni, keni mund të shkoni në gjami për adhurime të ndryshme të Ramazanit. Faktikisht tu kanë qenë, kjo ka qenë një, të ashtë i kanë qenë, gjamiat kanë funksionu për antartë. Po. Antartë e gjamiave, ata që janë konë, thonë, pak më të regull, tu konë një qëfarë, u konë një privilegjit, për ata që janë kanë qenë të shpers në gjami, kanë mujtën me shfrytëzuar rastin, kurse për të tjerët kanë qenë të kujdesshëm, nuk kanë qenë xhamiat gjitha të hapura. Do të thonë vetëm antarët e rregull xhamiave që kanë pasur një afërsi me komunitetin në disa xhami. Sepse shumica e xhamiave kanë vendosur që do të thonë mi mbyll për kushtet. Po forma e praktikimit të fest në xhami është dashur të mbahet ajo distanca sociale apo ka qenë paksa më të liruara këto masa? Në këtu shteti ka ardhur me një vendim që deri në 50 persona mundet më mojtën aktiviteti i lirshëm. Dhe mbi 50 persona atëherë është ndaluar me çdo lloj aktiviteti dhe çdo lloj tubimi. Tashti mbaret prej xhamive, unë nuk kam qenë të gjitha, po mbaret prej xhamive. Por në bost, më thonë, në lojë gjemotin, që se ka post gjemotin pak ma në mosh, atëherë, me siguri që dhe forma ka qenë ndryshme, mirë për dejmë 50 vetë është e lete menaxhueshme. Pa. Po me kujdes të shtuar, normal. Pa. Dhe ju krasim dhënjes, atje jeni edhe me studime shtesë post-diplomatike. Në thuaj si po shkojnë edhe studime, si po zhvillohet mësimi edhe gjatë kësaj periudhe? Fatmirësisht edhe këtu, Suedia që ndrenë këgja përpora dhe ka aspekti digitalizimit, edhe këtu nuk e kena pas problem këtë në byllin e shkollave, sepse e kanë kompenzu me një, du më thonë, ka qenë shumë likuid në apsirat e digitale dhe online, dhe mësimit kanë vazhdu sikur se me njëtin intensitet sigur se që vazhdo normal, vetëm tash në mënyrë digitale, për mes transformave online që i kena këtë në dispozicion. Po, Blerane, përmende se Suedia nuk është se ka marrë masa shumë strikte ndaj COVID-19, po tash më që shtetet tjera po i lehtësojnë këto masa, qëfar po bëhet Suedi tash këto ditë? Po me të kalzu drejtën Suedia, prej fillimit dhe tash i kena pas një qëfar konforditeti, du më thonë nuk është që ju vrejtë shumë Covid-i, sepse këtë duhet me cikë qytetarët e Suedis, ju pahiri është gjendja e vendeve nërdike që është, janë në qytetarë të disciplinum, që respektojnë hierarkinë shtetënore, dhe me një hierarki dhe me një, du më thonë, në disciplinë të tilë, e kanë bo që mos më vrejtë Covid-i thujtë të heqë në Suedi. Mirë, këthejmi tani mësimit që pëmbani atje, si po e zhvilloni atë, shkollat vazhdojnë të jenë të mbyllur, apo jo? Shkollat fillore nuk janë të mbyllur, shkollat fillore janë të hapur, ndërsa gjimnazët dhe, du më thonë, universitetet janë distancë,
Shkollat e fillore dhe qerë, dhe më thamë këtu, janë të hapura për arsye se prind punojnë, dhe në qëfëse i kishën mbyll, atëherë ishë bënë një qëfar pengese për prind me punu, kështu që shkollat janë të hapura, mirë po, në e si që të regoha dhe më herët, disiplina e kontaktit, disiplina e, e regullave është tujse në e hekur, dhe më thamë është maksimum e vetë, dhe si e tilë është gjendja normale, disa prind kanë posën fillim, kanë qenë skeptik dhe ka posë një lëj panike, mirë po me mas një ove, dy ove, thuj se vetëm se është normalizu gjendja, kështu që shkollat fillore vazhdojnë ciklin normal, të më thonë nuk kone ishë për pëngjese për ta. Pa, ju me cilën gjendjat keni punë? Me shkollat fillore, dhe më thonë unë jam në ciklin e ojtë, të më thonë që shkollat fillore. Dhe si zhvillohet mësimi atje, është ndryshe, apo jo? Kryesir në zonë sa të janë prej mëngjes dhe dhej në ora në 4 janë në shkollë, më thonë që gjithë ditë janë me neve, dikon paraditja është mësim, dhe më thonë në landë dhe mazditja ka aktivitetet ndryshme, ka qenë problematike sepse Suedia ka dhe bufen, ku në zonë qatë do më thonë kanë shërbim polja ushqim, aty ka qenë pak skeptik shteti, mirë po aty ka qenë fokusin në posën kontrol maksimale, dhe kanë arritë, do më thonë, aty ka një fokus për arsye se është ma problem higjena se në mirë po aty, edhe aty kanë dojtë sukcesëm, sepse kanë pru ekstra regullës, zakonisht zonësat ushqimin e morën vetë, ndërsa tash, do më thonë, për cilin e ushqimin, sepse është loj BFE, dhe të tash pas Covidit, ushqimi ka orë dhe servuar, dhe ata vetëm, do më thonë, nuk kanë posë të drejten e përzjedhjet. Pa, Vleran, duke qenë se jeni mësimdhënës pra në shkollë në ciklin e ullët, pra në shkollën fillore, në të regoni pak për dalimet mes arsimit në Suedi dhe në Kosovë, që nga numrin nxënësve, ngarkesat me detyra, si është procesi mësimor atje, qëfar mësot atje, qëfar u jepet më shumë prioritet në aspektin e mësimeve? Po atje dalimi është substancial, menaj, edhe kur kam fillu, në këtu kam fillu se më fillim, unë jam më shumë asistenti i mësusave dhe të më thonë i fëmive, edhe në fillim vashtu kam fillu, kur kam fillu, dhe më thonë fillim i ka qenën, dhe ishtë atë kisha me mujtë edhe në nga fillu edhe njëherë, sepse ju i pëtë shumë rëndësi, për shumë që pëndoj një detaj, në që ose një fëmi nuk është i gatshëm me mësu e biologi, a i shumë ka drejt me 10 milion të historisë me mësu, me një arsimtar tjetër që e spikon historinë, dhe na nuk, dhe më thonë, nuk e parashuin, një dhonë presion fëmis, me dhonë, më thonë, më fokusu veç aty kanë, në zonë sa të kanë apsirë, të mjaftush me të likuiditetit, atë që e mësujnë edhe praktikujnë, nuk është sikur që të natë që i kena mësu për nga është ligjët e fizikës dhe së kena posën asë laborator, mini laborator në shkollë, këtë është që atë që e mësujnë, i për të rëndësi praktike, në zonë të atë në qëfar, mujnë me thonë është loks, klasë janë të kufizume, dhe i në zërët në stafet, në bolë për shkollave, në zonë në që se kanë paqartësi, në më thonë në gjatë mësimit që ka orë gjatë orës mësimore, në dëmë që atë nuk banë me kalu, pa e kuptu të gjatë lëndë mësimore. Atë që e parashe, kukullë, në më thonë mësimore. Pra nuk ngarkon edhe atë shumë me mësimet të shumë ta, por ato që i mësojnë i prekin edhe praktikisht pra? Po, dëmë thonë nështë, kje banë atë që thashë, atë dalimin esencial, sepse të na nuk, të na dhe më thonë këna posë shumë teori, nërso praktika ka qenë pak e mangë, dërsa këtu është thujtë paralele, dhe më thonë aje që mësuhët edhe zbatuhët. Po, dhe sigurisht e kuptojnë në nëzënsit, edhe ku ju hynë në punë, a imësim në jetën e përdiqme, apo jo?
Po, pra, do më thonën, edhe kjo është, kena, është e domosdoshme edhe me dollën, do më thonën, me vizitu jashtë a shkollës, me qitë dikun praktik në për institucione që janë, që do më thonë shkollat kanë... Kjo është efeksuar shumë. Bashponim, po. Po, do më thonën, është, do më thonën, me keqorë dhe kanë njërë, e ndjenë vjetën i keqorë që nuk i përkosëm, ose bënej që du të me shpresu, që së shpejti më bodha në vendin tu një projekt i shkollimit të tjilë, sepse besoj që është për nëzonë që nuk është lidhje, po është njëftësi, dhe më thonë, do të shpesh që du të me që me zërë, shpesh se nuk duj. Do të të përjetoj me knatësi në zonë si procesim si marë? Muj me ndodhë një detaj, Suedia i kështonë në nësit të veçantë edhe njëve që kanë aftësit ku pizu me, në ngje me përnu edhe me ta, edhe është, këtu është një dalim, edhe këtu është substancial, ata vinë, do më thonë, kanë taksit vetë, kanë personal të vetin, aftësit, do më thonë, zhvillimi për ta tentuar të jetë maksimum, aty në mënurë me nëzirë, zdo aftësit që kanë maksimumën e të ne, e kjo të banë, për të më thonë, na, si shesni, edhe pse e në dhe fetor, edhe pse kena, do më thonë, kena të urnu, mi respektu, e shë si kena një qëfar droje, si shë ndaj atën e personave, për këndra zim me këtu venen që ata kanë, do më thonë, kanë venet veçanta, ata kanë përporti të veçantë shkollë. Pra fëmijët nuk janë të ngarkuar atje në atë aspektin që ta stresojnë vetën e tyre se janë të ngarkuar me detyra, me mësimet të shumë ta pra e bëjnë procesin mësimor për ta është i këndshëm dhe e bëjnë me shumë dëshirë, me vullnet, pra e përmendit se nuk duan të shkojnë në shtëpi. Po, unë e këtu më me dojnë një detaj për viti, kur unë ju thesha mësusave të me, a banë pak ma intenzivisht se qështu kërë adalë nuk përmoj dhe dyra, e thë që të zbanë me stresu vetën. E thë që jenë nga datimi ju, po për stresanë, se si në mësumë ma, po është të kadalë nuk përmën. Nuk kemi mësumë e është nga dalë. Po thë, dhe më thëmë të nuk o eksisti stresi, zbanë me funksionu, të stresi menoj që është të damë shumë problema, ju të gëtë na, pa, dhe thëmë në stresi është të damë shumë, dhe këtë jetë ajo është me stres, ndërso këta stresi të bëjnë, do më thonën, e trajtojnë ndryshe. Problema e mënun me minimalizu në maksimum e la. Po, po në aspektin, ju keni qenë pra në punë gjatë këtyre ditëve të muajt bekuar të Ramazanit, si, sa është e vështirë që të punohet me fëmijët, duke qenë agjërueshëm veçanërisht në një vend ku koha agjërimit është mjaft e gjatë, përmendet se në ora 22 bëhet iftari prafërsisht. Tash vjet ka qenë 22, tash e kena në orën 21. Po, do të thonë 21, do të thonë të shku. Aty afër me gjithatë. Po, pse do të shpërho për të korrektisë. Faktikisht, ndoshta unë e kam një çfarë fati që me agjeru kam fillu qysh në klasën e 4, tash me moshë në përdi bashkë saksisht, po e dhashtë është pjesë, dhe më thonë pjesë që kur vjena në zonë, veç i nga të mësumë, tash edhe si praktiku së duke ditë shërblimet që i kena dhe agjerimit, atër këtë ndjenje në ljodhjes është, më thonë në vetëm se nuk e ndji, po fatë mirësisht, duke, dhe më thonë, pasër për aty që kësë dhja e kërë dhe këtë pjesën që nuk nga stresën shumë, atër gjatë Ramazanit e këna kalu me lehtësi. Po na vjen mirë. Atër e Bleron, falimderit shumë për këtë bisedë që e solle për ne dhe shikuesit tanë. Pas iftarit, e ju ishte vërtet pas iftarit. Po, dhe më thonë, në arë shojtë. Kështë një diferencë. Dhe më thonë, në latin, së edhjit, atë një qaj. Po, është ma shumë se cëllë në Kosovë, përmë duke. A përdoni më amësu së të edhezve qajnë edhe atja, po? Po, ne, mëj me dollë, këta të isha që së i ngutë si ka njerë kolegë të me, dhe më duke dini që farë privimi keni që të spini qaj. Se është për një vërsh një dhej traditën e dhej knasësie që e ka, dhe më thonë në natë, mirë atër e Bleron, falimderi shumë edhe njerë për këtë inkuadrim tuajnë për mes saj video lidhja. Falimderi të juve, zotë i rujtë. Amin, edhe juve. Amin, edhe juve. E qëtër bisedë.
këtu tek emisioni pas sigurisht e kënd shpallë kjo dhe vetë fakti se nuk i marrin gjërat me stres neve na stresan. Kjo është interesante. Sigurisht nuk kemi mësuar na ashtu nga dalë nga dalë me marr gjallat shtruar por shpejt e shpejt. Ne kryejmë më shpejt. Padyshim. Edhe apo e kryejmë shpejt e shpejt emisionin se i kemi kaluar kocha shumë minuta apo ka dalë nga dalë edhe po e përmbyllim. Jo, me zotë jemi shqiptarë dhe ne po e kryejmë shpejt e shpejt, vetëm mos ta të kalojmë shumë atë kohën e emisionit tonë që është parapar. Andaj këtu ta përmbyllim pra emisionin e sotëm. Të dashur të shikues, këtu do të ndajemi, do të takojmë inshallah sërish gjatë ditës së nesër me po prej orës 21:45. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirupafshim.